Diant Rama i kërkon largimin nga Borussia Dortmund. Bild raporton se portieri shqiptar dëshiron të jetë portieri i parë, një mundësi që nuk mund ta ketë te Dortmundi. Dhe klubi po ashtu është i hapur për largimin e portierit të lindur në Stuttgart. Për herë të fundit mbrojti si titullar portën e Heidenheimit që ra nga kategoria. Ramaj nuk do të largohet pa një shifër disa milionë euro nga Dortmundi. Klubi gjerman paguante 5 milionë euro në shkurtin e vitit 2025 duke menduar se do të ishte pasuesi i Kobelit një ditë. Kontrata i përfundon pas 3 viteve, mundësia Ramajt që të luajë me Shqipërinë apo Kosovën ekziston akoma. Fakt është se 24 vjeçari deri tani ka qëndruar në pritje të ftesës së Gjermanisë. E ardhmja e Kristjan Asllanit duket gjithnjë më larg Interit. Mesfushori i kombëtares shqiptare nuk bëhet më pjesë në planet teknike të trajnerit Kristian Kivu dhe drejtuesit zikaltër kanë nisur punën për t'i gjetur një skuadër të re gjatë merkatos së verës. Me interesin që po shtohet nga klube të Serisë A, por edhe nga kampionate të huaja, largimi i 24 vjeçarit konsiderohet tashmë një nga operacionet që Interi synon ta mbyllë sa më shpejt. Klubi zikaltër është i fokusuar në ndërtimin e skuadrës për sezonin e ri dhe krahas afrimeve, prioritet mbeten dhe largimet e futbollistëve që nuk konsiderohen pjesë e projektit. Asllani është një prej emrave kryesorë në këtë listë, ndërsa vlera e kartonit të tij është përcaktuar mes 12 dhe 15 milionë eurove. Drejtuesit e Interit kanë vendosur të mos vazhdojnë bashkëpunimin me Kristjan Asllanin, i cili nuk është në planet e Kristian Kivu për sezonin e ardhshëm. Së bashku me Benjamin Pavard, mesfushori shqiptar është autorizuar të kërkojë një destinacion të ri, ndërsa drejtori sportiv Piero Ausilio i ka besuar agjentit Federico Pastorello detyrën për të sjellë oferta konkrete për të dy futbollistët. Objektivi i Interit është që transferimi i Asllanit të realizohet me shitje përfundimtare duke siguruar një përfitim financiar që do të ndihmojë klubin në operacionet e merkatos. Zikaltërit e vlerësojnë kartonin e shqiptarit nga 12 deri në 15 milionë euro dhe shpresojnë që marrëveshja të mbyllet përpara nisjes së fazës përgatitore verore. Megjithatë, deri në gjetjen e skuadrës së re, Asllani do t'i bashkohet grupit të Kivut për të nisur përgatitjet, ndërsa drejtuesit vazhdojnë negociatat me klubet e interesuara. Një nga pistat që ka marrë më shumë vëmendje gjatë orëve të fundit është ajo që të çon te Cagliari. Klubi sard ka mbyllur marrëveshjen për shitjen e Gianluca Gaetanus te Atalanta për rreth 12 milionë euro plus 2 milionë euro të tjera në formë bonusesh. Largimi i Gaetanos ka krijuar menjëherë një boshllëk në repartin e mesfushës dhe emri i Kristjan Asllanit është rikthyer si një nga alternativat kryesore për ta zëvendësuar. Cagliari e njeh mirë profilin e shqiptarit e konsideron atë një futbollist me cilësi që mund t'i japë ekuilibër dhe kreativitet skuadrës në sezonin e ri. Vlera që kërkon Interi për kartonin e Asllanit është e ngjashme me shumën që Cagliari ka arkëtuar nga shitja e Gaetanos, çka mund të lehtësojë negociatat mes dy klubeve në ditët në vijim, edhe pse klubi nga Sardenja shpreson që të hyjë në negociatë me Interin për të ulur sadopak koston e transferimit, edhe pse nuk duket e lehtë kjo gjë. Përveç interesimit nga Seria A, Kristjan Asllani vazhdon të monitorohet edhe nga klube jashtë Italisë. Sipas raportimeve të mediave italiane, kampionati saudit mbetet një nga destinacionet më konkrete për mesfushorin shqiptar. Klubet arabe kanë kapacitetin financiar për të përmbushur kërkesat ekonomike të Interit, si për shumën e transferimit ashtu edhe për pagën e futbollistit. Pikërisht për këtë arsye Arabia Saudite konsiderohet një opsion serioz, ndërsa nuk përjashtohet as interesi nga kampionate të tjera jashtë Italisë. Në këtë fazë të merkatos, Interi pret ofertën më të favorshme, duke qenë i hapur si ndaj një transferimi brenda Serisë A, ashtu edhe ndaj një shitjeje jashtë Italisë. Vendimi përfundimtar pritet të merret në javët e ardhshme, ndërsa gjithçka tregon se aventura katërvjeçare e Kristjan Asllanit me fanellën zikaltër është drejt fundit. Muaj më parë Asllani largohej nga Torino dhe drejt tij kishte oferta të shumta, të cilat u refuzuan kategorikisht nga mesfushori shqiptar, duke lejuar më pas transferimin te Beshiktashi, pas këta të fundit nuk e blenë kartonin e tij. Armando Broja ndodhet në Amerikë me Burnleyn për fazën përgatitore. Më 11 korrik, ora 1:30 pas mesnate, u luajt miqësorja mes Cincinnatit dhe Burnleyt. Fakt është se Broja nuk ndodhej as në stol. Plot 25 lojtarë ishin në dispozicion të trajnerit Mike Jackson, që drejtoi sfidën e fundit si trajner i përkohshëm. Për Burnleyn tashmë ka nisur epoka e re. Klubi prezantoi Nicky Hayen, që firmosi kontratë deri në vitin 2029. Fati i Brojës duket larg klubit anglez. Vetëm trajneri i ri mund të sjellë ndryshimin, pasi ishte Scott Parker që më parë e nxori jashtë planeve. Ernest Muçi u kthye pak ditë më parë në transferimin më të shtrenjtë në historinë e Trabzonsporit, por zyrtarisht ai nuk është më transferimi më i shtrenjtë në histori. Klubi turk ka zyrtarizuar afrimin e Aral Şimşir nga Midtjylland për 13 milionë euro, duke vendosur një rekord të ri në merkaton e klubit turk. Deri tani vendin e parë e mbante sulmuesi shqiptar, operacioni i të cilit i kushtoi Trabzonsporit rreth 10 milionë euro në total, duke përfshirë pagesën fillestare të huazimit, blerjen përfundimtare dhe bonuset e parashikuara në marrëveshje mes klubit të tij aktual dhe Beshiktashit, ish-skuadrës nga e cila Muçi u largua. Me transferimin e Şimşir, Muçi zbret në vendin e dytë në listën e blerjeve më të shtrenjta të historisë së klubit. Futbollisti 24 vjeçar firmosi një kontratë katërvjeçare me Trabzonsporin, ndërsa klubi turk do t'i paguajë Midtjyllandit 13 milionë euro në shtatë këste duke i garantuar gjithashtu skuadrës daneze 15% të fitimit nga një shitje e mundshme në të ardhmen. Sakaq Muçi tashmë pret fillimin e sezonit të ri dhe javët në vazhdim mund të ketë dhe një vendim përfundimtar për të ardhmen e tij, nëse do të jetë me Trabzonsporin apo do të largohet këtë verë. Klubi i Sivassporit po zien në këto ditë pasi pret të zhvillohen zgjedhjet për të caktuar presidentin dhe drejtuesit e rinj, por presidenti aktual i klubit Burak Ozçoban është gati që të vazhdojë të qëndrojë në drejtim dhe një pjesë të fushatës e ka bazuar te premtimi se Rey Manaj do të vazhdojë të jetë pjesë e klubit. Sulmuesi mendohej se do të largohej në fund të këtij sezoni meqë nuk arriti të kthehej me Sivassporin në elitën e futbollit turk, por ai ka nisur stërvitjet me klubin e kategorisë së dytë turke dhe Ozçoban në mënyrë të papritur ka zbuluar arsyen se pse Manaj nuk e sheh të arsyeshme për momentin të lëvizë nga ky klub. Rey Manaj pret të bëhet baba pas tre muajsh. Ai dëshiron që fëmija i tij të lindë në Sivas, tha Ozçoban, i cili insiston se kjo është për shkak të lidhjes së fortë që sulmuesi i kombëtares ka krijuar me Sivasin. Duhet kujtuar se Manaj ka marrë oferta nga disa klube të Superligës turke, por kjo deklaratë e drejtuesit të Sivassporit mund të jetë arsyeja pse ai për momentin i ka refuzuar të gjitha. Luis Hasa pritet të jetë një nga largimet e Napolit. Risia e kombëtares për ndeshjet e qershorit është shfaqur së fundmi në radarin e Frozinones. Ishte eksperti i merkatos Gianluca Di Marzio që dha komentin e tij. Nuk do të ketë shumë nënshkrime, shumë do të varet nga largimet e Napolit sepse kanë një skuadër shumë të madhe. Manna po punon për të përfunduar disa largime, drejtori sportiv po flet me Schalken për Lindstrom dhe me Frozinonen për Hasën. Frozinone është pjesë e Serisë A, për Hasën do të ishte po ashtu e mirë pasi do të vinte pikërisht pas rikthimit të Frozinones në elitën e futbollit italian. E ardhmja e Stiven Shpendit vazhdon të mbetet e hapur në këtë merkato vere, megjithatë në shtator mund të bëhet realitet ëndrra e tij. Sulmuesi shqiptar i Empolit po monitorohet nga disa skuadra italiane, ndërsa pista që do të çonte te Padova është ftohur ndjeshëm. Kjo ka bërë që klube të tjera të futen në garë për 22 vjeçarin, me Frozinonen, Avelinon dhe Cagliarin që kanë shfaqur interes për shërbimet e tij, teksa javët në vazhdim pritet të sjellin zhvillime. Frozinone Frozinone vazhdon të kërkojë një sulmues për sezonin e ri dhe mes profileve të vlerësuara nga drejtuesit e klubit është dhe Stiven Shpendi. Sipas raportimeve nga Italia, interesi i verdhebluve është konkret pasi sulmuesi i Empolit vlerësohet për cilësitë teknike, potencialin e zhvillimit dhe aftësinë për të luajtur në disa role të repartit ofensiv. Megjithatë, operacioni nuk konsiderohet i lehtë. Mes kërkesave ekonomike të Empolit të ofertës së Frozinones ekziston ende një diferencë dhe negociatat nuk kanë hyrë në fazën vendimtare. Pavarësisht kësaj, kontaktet vazhdojnë dhe situata mbetet për t'u ndjekur. Avellino Ndërkohë edhe Avellino ka shfaqur interes për Shpendin. Sipas mediave italiane, klubi ka kërkuar informacione për sulmuesin shqiptar, duke përfituar dhe nga ngadalësimi i negociatave mes Empolit të Padovës. Kalimi i mundshëm i Shpendit te Padova, që për një periudhë u konsiderua një opsion konkret, ka humbur ritëm dhe aktualisht rrezikon të mos realizohet. Kjo ka hapur derën për skuadra të tjera që synojnë të përfitojnë nga situata. Cagliari në pritje. Në raportimin e fundit të mediave italiane emri i Shpendit përmendet dhe mes lojtarëve të Empolit që po tërheqin vëmendje në merkato, edhe pse fokusi kryesor i Cagliarit mbetet mbrojtësi Gabriele Guarino, klubi sard ka ndjekur me interes dhe situatën e sulmuesit shqiptar. Empoli pritet të jetë një nga skuadrat më aktive në javët e ardhshme pasi disa futbollistë të tij kanë zgjuar interes në treg. Për Shpendin gara mbetet e hapur dhe mbetet për t'u parë nëse Frozinone, Avellino apo Cagliari do ta konkretizojnë interesimin me një ofertë zyrtare. Kombëtarja. Ndërkohë zhvillimet pozitive në karrierën e Stiven Shpendit po ndiqen nga afër dhe nga kombëtarja shqiptare. Panorama Sport ka mësuar nga burime pranë FSHF-së se sulmuesi është një nga lojtarët që po vëzhgohet me shumë interes nga trajneri Maran, ndërsa një ftesë për grumbullimin e muajit shtator shihet si një mundësi reale. Nëse kjo ndodh do të ishte hera e parë që binjakët Stiven dhe Kristian Shpendi do të grumbulloheshin së bashku me kombëtaren A, pasi më herët fanellën kuqezi e ka veshur vetëm Kristiani. Nedim Bajrami e ka nisur në mënyrën më të mirë fazën përgatitore me Rangers, mesfushori i kombëtares shqiptare ishte një nga autorët e golave në ndeshjen miqësore të zhvilluar ndaj Raith Rovers, duke dhënë sinjale pozitive në fillim të përgatitjeve për sezonin e ri. Skuadra e Rangersit arriti të merrte një fitore të thellë me rezultatin 5-1. Trajneri Derek McInnes i dha minuta Bajramit në pjesën e dytë të takimit, ku shqiptari u aktivizua si zëvendësues për të gjetur rrugën e rrjetës duke vulosur paraqitjen bindëse të Rangers në testin e parë të verës. Ndeshja shërbeu kryesisht si një provë për stafin teknik, i cili po vlerëson gjendjen e futbollistëve në ditët e para të fazës përgatitore. Rangers vazhdon të mos e ketë të plotë skuadrën pasi disa lojtarë ende nuk janë rikthyer nga pushimet pas angazhimeve në Kupën e Botës 2026, ndërsa drejtuesit po punojnë edhe për afrime të reja në merkato. Sipas mediave skoceze, reparti i mesfushës konsiderohet aktualisht zona më e kompletuar e skuadrës së McInnes, ku bën pjesë dhe Bajrami, kështu që në merkaton e verës mund të mendohen dhe largime në këtë repart. Erblin Osmani do të nënshkruajë kontratën e parë si profesionist me Bayern Munich. Kohëzgjatja e saj pritet të jetë trevjeçare, ndërsa për Osmanin është moment historik. 17 vjeçari që luan me moshat e Gjermanisë ka debutuar tek ekipi i parë i Bayernit. Pas firmës me bavarezët, do të vazhdojë të stërvitet rregullisht nën urdhrat e trajnerit Kompany. Po ashtu do të japë kontributin e tij tek ekipi U19. Erblin Osmani pritet të nënshkruajë shumë shpejt kontratën e tij të parë si profesionist me Bayern Munich. Negociatat janë në fazë shumë të avancuar dhe marrëveshja është pranë finalizimit. Kontrata parashikohet të jetë e vlefshme deri në vitin 2029. Mesfushori difensiv 17 vjeçar do të luajë kryesisht me ekipin U19 gjatë sezonit të ri, por gjithashtu do të stërvitet rregullisht me ekipin e parë, shkruan Kerry Hau në Gjermani për Sky Sport Germany. Kujtojmë se Osmani deri tani është pritur vetëm nga Federata e Futbollit të Kosovës. Mundësia për të luajtur me kombëtaren shqiptare ekziston. Mirlind Daku ishte një nga protagonistët e stërvitjes së hapur që Rubin Kazan zhvilloi për tifozët me sulmuesi shqiptar që tërhoqi vëmendjen si në fushë ashtu edhe pas përfundimit të seancës. Daku ishte në humor gjatë stërvitjes duke bërë shaka e duke krijuar një atmosferë pozitive. Një nga momentet më të veçanta u regjistrua në fund të aktivitetit kur një djalë i vogël, pasi takoi sulmuesin e kombëtares shqiptare, telefonoi nënën e tij dhe tha me entuziazëm, Mami, e pe Dakun? Është shumë i madh. Duke iu referuar fizikut të 27 vjeçarit, stërvitja e hapur konfirmoi dhe një herë popullaritetin që Daku gëzon te tifozët e Rubin Kazanit në prag të sezonit të ri. Sa i përket aspektit sportiv, Daku është një emër i nxehtë në futbollin rus, duke qenë se shpesh herë ka qenë në qendër të merkatos dhe është kërkuar si nga Zeniti, ashtu dhe nga klube të tjera, përfshirë dhe Lokomotivën e Moskës apo edhe klube të tjera nga Gjermania. Ylber Ramadani i ka dhënë lamtumirën klubit të Lecces në Serinë A dhe është transferuar në Turqi në radhët e klubit të Çorum, i sapo ngjitur në elitën e këtij vendi. Për shumëkënd ky dukej si një hap deri diku jo dhe aq i rëndësishëm për mesfushorin pasi linte një kampionat elitar ku kishte një rol protagonisti për të zgjedhur një klub jo të dorës së parë në kampionatin turk, por për Ramadanin kjo ishte një mundësi e artë për të siguruar fitime marramendëse në krahasim me çfarë ka siguruar deri tani gjatë karrierës së tij. Mediat italiane kanë zbuluar se Ramadani do të përfitojë një rrogë neto prej 1.5 milionë eurosh në vit te klubi Çorum, me të cilin ka nënshkruar për dy vite, me opsion rinovimin edhe për një të tretë. Kjo është një arritje e ndjeshme thuajse dyfishi në krahasim me çfarë përfitonte te Lecce dhe shpjegohet se ka qenë arsyeja kryesore pse Ramadani insistoi te klubi që ta linte të largohej, edhe pse kishte një tjetër vit kontratë me të. Mendon Berisha kaloi një sezon me shumë vështirësi në Serinë A pikërisht atëherë kur dukej se mesfushori do të kishte sezonin e jetës dhe konsiderohej si lideri i Lecces, mes dëshirës për rilindje dhe një mundësie të madhe për të treguar vlerat e tij, Berisha shihet si një nga lojtarët më interesantë të Lecces për sezonin 2026-2027. Mesfushori shqiptar ka kaluar dy vite të vështira për shkak të dëmtimeve muskulore, por cilësitë e tij teknike dhe paraqitjet që ka bërë kur ka qenë në dispozicion kanë bindur klubin italian se ai mund të jetë një nga përforcimet më të rëndësishme të verës. Lecce mund të ketë gjetur përforcimin e parë për sezonin e ri pa pasur nevojë të ndërhyjë në merkato. Emri është ai i Medon Berishës, mesfushorit shqiptar që tashmë është pjesë e projektit verdhekuq, por që kërkon një rikthim të plotë pas një periudhe të komplikuar me dëmtime. Futbollisti 23 vjeçar ka kaluar dy sezone në elitën italiane ku talenti i tij është shfaqur disa herë por vazhdimësia ka qenë problemi kryesor. Dëmtimet muskulore e kanë penguar të japë maksimumin dhe ta shfaqë potencialin e plotë. Megjithatë kur ka qenë në gjendje optimale, Berisha ka treguar se është një nga lojtarët me më shumë teknikë dhe kreativitet në organikën e Lecces. Sezoni i fundit dukej se do të ishte ai i shpërthimit për shqiptarin. Trajneri Eusebio Di Francesco i kishte besuar një rol të rëndësishëm duke i dhënë çelësat e repartit ofensiv dhe duke e përdorur shpesh në pozicionet mes mesfushës dhe sulmit. Berisha e nisi kampionatin me shumë besim duke qenë protagonist me gola dhe asist, por një dëmtim në ndeshjen Lecce-Pisa në dhjetor 2025 ndryshoi gjithçka. Në minutën e 11 të asaj sfide mesfushori u detyrua të largohej nga fusha për shkak të një problemi në kofshë. Rikuperimi rezultoi më i gjatë se pritej dhe kur rikthimi dukej pranë, një tjetër dëmtim në muskulin femoral e mbylli përfundimisht sezonin e tij. Pavarësisht kësaj, statistikat e tij tregojnë ndikimin që kishte pasur në pak kohë. Në sezonin 2025-2026, Berisha regjistroi 13 paraqitje në Serie A, 12 prej tyre si titullar, duke luajtur 881 minuta, dhe i shënoi dy gole dhe dha tre asist. Goli i parë në elitën italiane erdhi ndaj Udinezes më 25 tetor 2025, ndërsa një tjetër rrjetë shumë e rëndësishme u realizua ndaj Fiorentinës në një fitore që i dha Lecces tre pikë të çmuara. Gjithashtu ai ishte protagonist në ndeshjen ndaj Bolonjës, ku dhuroi asistin për golin e barazimit në fund të takimit, ndërsa ndaj Torinos dha dy pasime vendimtare për golat e Koulibaly dhe Banda. Por dëmtimet nuk ishin një problem vetëm në sezonin e fundit, edhe në vitin e parë të tij të plotë në Serie A, 2024-2025, Berisha pati disa probleme fizike që e kufizuan. Ai luajti 17 ndeshje në kampionat, 7 prej tyre si titullar, duke regjistruar dhe një asist në fitoren ndaj Monzës. Debutimi i tij në Serie A kishte ardhur më 25 shkurt 2024 në ndeshjen Lecce-Inter, kur trajneri Roberto D'Aversa e aktivizoi në minutat e fundit. Më pas ai fitoi më shumë hapësirë dhe arriti të luante dhe si titullar ndaj skuadrave të mëdha si Atalanta dhe Napoli. Rruga e Berishës te Lecce nisi në shkurtin e vitit 2022, kur klubi italian e transferoi nga Young Boys dhe e përfshiu fillimisht në ekipin Primavera. Aty shqiptari u rrit me shpejtësi dhe u bë një nga protagonistët kryesorë të skuadrës që fitoi titullin kampion të Italisë për të rinj në sezonin 2022-2023. Në atë edicion Berisha zhvilloi 34 ndeshje, shënoi 10 gola dhe dha 4 asist, duke bindur klubin se kishte përpara një lojtar me potencial për ekipin e parë. Performancat e tij i hapën gjithashtu derën kombëtares shqiptare, ku ai tashmë është pjesë e grupit të lojtarëve të përzgjedhur. Largimi i Ylber Ramadanit gjatë kësaj vere ka krijuar një boshllëk në mesfushën e Lecces, por njëkohësisht ka hapur mundësi të reja për lojtarët që janë aktualisht në skuadër. Trajneri Di Francesco do të vlerësojë gjatë fazës përgatitore alternativat që ka në dispozicion dhe Berisha është një nga emrat që pritet të marrë një rol të rëndësishëm. Nëse arrin të lërë pas problemet fizike dhe të jetë i disponueshëm gjatë gjithë sezonit, Berisha mund të kthehet në një nga lojtarët më të rëndësishëm të Lecces. Klubi italian shpreson që sezoni 2026-2027 të jetë viti i rikthimit të tij të madh. Edhe vetë futbollisti kërkon të tregojë se dëmtimet janë vetëm një kapitull i kaluar dhe se ai ka ende shumë për të dhënë në Serie A dhe me fanellën e kombëtares shqiptare.